Masa të ndërmara për të parandaluar për hapjen e pandemis COVID-19 ka ndikuar shumë në punën e kompanive prodhuese të Kosovës. Bekim Supaj, njëri nga pronarët të kompanis Kosova Model, e cila ka 100 punëtor dhe prodhon dyer dritare, kuzhina dhe mobilje, tregon se pandemia po të shumë ndikim në punën e tyre. Supaj thot se masat anti-Covid ka shkaktuar probleme në punën e kompanis, por edhe blerja ka rënë sepse klientët kanë hezituar të blenë gjatë kësaj kohe. Qeveria më parshme e ka pas një vendim që na ka mbështet me dy paga për punëtor, me nga 170 euro. Mandej ka qenë diçka për kompanit, mirë po jo knaqëm, jo sa duhet, sepse të e po që ne si kompani prodhuese kemi shumë shpenzime, kemi pashtu edhe investime. Dhe me thonë, kemi punëtorë që janë dëmanë me paga të ne të mira dhe mundësia për ndim ka mujtë me qenë edhe me mirë për sektorin privat, mirë po ashtu ka qenë vendim bityre dhe ashtu. Edhe Isa Laci, pronari kompanis Meta Laci që i ka 14 punëtorë aktiv, thot po ashtu se pandemia ndikoi shumë në veprimtarinë e tyre prodhuese të metalit. Laci tregon se kishte lidhur kontrata edhe në Gjermani, por u detyrua t'i anuloj shkaku i kufizimit të lëvizjes. A i shton se që nga fillimi pandemis, eksporti në tregun evropian ka rënë nga 30 deri në 40%, në 3 deri në 5%. Po, kem pasë mbështetje. Mbështetje kanë qenë dëvodhën për dyherë për punëtorët, që ka i kanë marë dëvodhën për 170 euro, po ato normal kanë qenë për punëtorët dhe t'i kune, edhe ato i kanë marën, kurse për biznesin, ka edhe për biznesin tonë ka pasin, duan në kokë punëtorit, ka pas një pasime. Po, për neve me ndë që ka qenë si shumë simbolika jo. Nuk ka mujtë me na mbulu asgjë me ato. Bekim Supaj nga Kosova Model tregon se cilat veprime të qeverisë do të mund të ndihmonin kompanitë prodhuese. Po, e para kishte qenë mirë që pagat e punëtorve të i subvencionoj qeveria me 300 euro. Mandej, kishte qenë mirë që të veshën të bëjnë më të zbretshme, apo të paguot pas pandemijës. Duke ditë që ne edhe nuk e dim, a hjekët pandemija, mirë po, ka mujtë me qenë në fund vetë të paguot të veshëja. Po ashtu edhe subvencionet mungojnë direkt të si prodhuës, si kompani. Mujtë me qenë subvencionet direkt edhe me pare, me finansa, për arsye se këta ma shumë subvencionit i japin vetëm për makineri, po në thonë, për blerjet makineris, mirë po tash ma për makineri kompanit nuk ka nevoj shumë, ka nevoj ma shumë për finansa. Po ashtu edhe kredit mund të bënd shumë të zbretshme, e jo si kur që është jam tash me 4 apo 3.8, ne mendojmë, kena mendu që du të bëhen me 2% që të siguran qeveria siguracionin e kredive dhe të jipët me 2% për biznese këtë ku pandemija. Ndërsa Laci nga Meta Laci, konsideron se qeveria duhet të dalë në teren dhe të stimuloj bizneset që më por nuk kanë morë për krahje. Kredit, ndoshta do të kishin qenë me qenë dëvallën me interesat folishme, ose kisha thonë me qenë me një periud, me kriz periud, ku neve kemë nevoj për rrimë këmbje, ndoshta kjo kam në kushtu ndoshta 2 vite apo 3 vite për me u rrëkëtyje kush kemi qenën. Ndoshta edhe qeveria se ka dhëtë ketë obligime ndaj populatës vetë, por mendoj se ndoshta do duhet t'jen edhe ata aktiv të dalin në për teren dhe t'i vizitojnë paka shumë bizneset dhe mendoj që shumë është e drejt paka shumë t'i stimulojnë edhe bizneset të cilat nuk kanë marë asniherë për krahje prej qeverisë. Më 4 djetor të viti 2020 u miratua ligji për rrimëkëmbjen ekonomike. Ligji parashë që bizneset të cilat kanë qenë të mbyllura apo kanë pasur vështirësi në funksionimin e rregullt gjatë kohës së pandemisë, t'i humbulohen shpenzimet operative në vlerë prej 200 milion euro. Ky ligj parashë që të paguhen pagat e punëtorëve të sektorit privat që kanë humbur vendin e punës, pagesa bëhet për periudhën 8 orë djetor 2020 në vlerë prej 300 euro.